Ky emision mundësohet nga Në zonë. Hello, hello për krejt ju që sa po filluat me na shiku në Zoom me Albina Zenelin. Unë jam Albina, nuk kom ndru akoma edhe kom ardhë me ju tregu shumë gjëra fresh që me shumë dashni kemi pregadit enkas për juve. Por, si që do randi, duhet me i falenderu ato që si gjithmonë përkujdesën për veshjen dhe dukjen time. Faleminderit shumë Studio Lona dhe Felicia Fashion. Javën e kaluar kemi shpërndarë prej dentistit të familjes disa kupona në vlerë 50 euro. Se çka rezervohet këtë javë në Vox Pop do e kuptojmë së bashku. Si e thirr? Non, non. A e ka bashkëshortja mbiemrin tënd apo të vajzërisë dhe tëndin? E, dyja të Nëse ajo e thirr mamin tënd non, ti qysh ke me thirr nanën e saj? No, gjysh. Qysh do të me ta thirr burri nanën ty? Ne në thirr jemi. Nëse bashkëshortja juaj nanën e thret, nanën tuaj e thret nanë, qysh e thirr ti zonjën e nanës, e grus? Dhe Vjerën, si e thirr? Vjerë. Tash më ko, në Kosovë vëlloj, unë për vete s'kam atë, në vjerë veç. Për jashtë, për jashtë, se në kom jetu jashtë një kohë. Për jashtë i thojnë, nanë e thojnë, edhe do më dhëndër e thirr, e thirr nanë, jo bash nanë, po i vjen sikur me thirr gjyshe. A duhet me marrë mbiemrin e juj gruja, apo duhet veç të veten, a dyta si e preferon ti në të ardhmen fëmija tu? Ja, do me shku me traditë me marrë mbiemrin e burrit, gjithkund që është në botë ashtu, se ka shumë pak, ka edhe që marrë mbiemrin e gruas, ama shumë pak. Ja. Ti be gjysha që A jemi të barabart? Barabart, thënë, dhe apo si jemi heq. A do të gruja me marrë mbiemrin edhe të vetës edhe? Vërtet gruja. A një që ka mbiemrin ajo? A të thirr nusja non? Po. E djali yt, si a thirr zonjën asaj? Me siguri, no, s'po di. A do të me qenë barabart mashkull femër? Kur të martohet gruaja, a do të me marrë mbiemrin e saj dhe të burrit apo veç të burrit? Me të drejtën atë është mirëkuptimi i dy anësh. Që se ka mirëkuptim dy anësh, më të mund të shkon edhe në atë formë, s'ka lidhje. Nëse gruaja jote e thirr nënën tënde non, a dosh edhe ti m'ja thirr mamin non? Po, të pjesë kështu. Pse jo? Si e thirr? Po në që, për shembull, për shembull, për kur ta thirr ty nonën tënde gruaja nonë, e pse ti mos me ja thirr non grus nonën? No, kjo është mirëkuptimi.